Në prag të festave të fund viti, qytetet në mbar vendin janë zbukuruar ashtu si çdo vit. Mirpo fundi i këtij viti nuk po shijohet aq sa qytetarët duan. Në kohë të kufizuar, ata vrapojnë për në qendër të qytetit të tyre për të shijuar atmosferën e ngrohtë festive dhe për ta memorizuar me familjarët dhe miqtë e tyre. Le të kalojmë nga qyteti i gurt i Gjirokastrës që të mbërthen me magjinë e tij jo vetëm në ditë festive. Në Burrel, këto pamje të përcjellin vetëm zymtësi, rrugë të boshatisura, dekore që shkëlqejnë por nuk shijohen nga qytetarët pas orës së përcaktuar. Kjo është panorama që dominon në qytetin verjor në prag të ndërrimit të viteve. Uroj të gjithë fëmijëve gëzuar vitin e ri 2021. Në Korçë, festa nuk ka të ndalur. Të gjithë vërsojnë drejt qendrës së qytetit për të shijuar ngrohtësinë që zbukurimet të falin. Për shumë qytetar, Korça është kthyer në një destinacion të preferuar për të kaluar pushimet dimrore, ndaj dhe lëvizjet e tyre pas perëndimit të diellit janë të shumta. Si dhe ku do ta kaloj natën e ndërrimit të viteve vlonjatët? Po pushime, do të ketë për ta këtë vit? Viti vështirë, për mua është viti vështirë ka qenë, në të gjitha drejtimet. Sidomos për këto që ndodhen e tërmeti, ndursi, sidomos u prek shumë, se këtu që e piqendra. Edhe kjo, pandemia shumë e vështirë, e ranë dhe vështirë për ne. Qo viti mbarë, në të gjitha drejtimet, sidomos në shëndet. Të është një viti vështirë që mos artë ma kur, kërvejo, qoftë për virusin, qoftë dhe për tërmetin, kërvejo. Gjërat që cilat nga kanë shkatruar moralisht dhe ekonomikisht. Dhe më thënë, gjërat që kanë hynë në palcën e gjdo familje. Uroj që sa më pak virus dhe vdekje, edhe sa më shumë dhurata dhe urimet mira të ketë këj popull për 2021-in. Shëndet, jetë dhe lumturi këj popull, se ka që nga lindja deri në vdekje, vujtje, siklete, vështirësi. Pra familje së në shtëpi? Në shtëpi. Nuk do të tentoni të dilni fare në qytet? Absolutisht. Jemi... Nga masat keni frikë apo keni frikë nga Covidi? Nga Covidi deri masat. Nga Covidi dhe jemi të frikë. Pse ishte i keq ky vit? Si të të krajote për të gjitha, pa punësia. Edhe leku në karën dë rrasë, për sheshë. Qëfar prisni nga viti që vjen? Zotë kokat në vënd, të gjithë njerëzit e afër të kemi shëndoshe mirë dhe ju uroj gëzuar vitin e ri. Qëfar dëshire keni për vitin e ri? Për vitin e ri, dëshirë kam që qyteti dhe gjitha vëndet, vetëm qyteti janë, të stabilizohet nga COVID-19 dhe të vazhdojmë në vitesën si normalisht, jo në këtë loj mënyre. Në Durrës jeta gëllon, por vetëm ditën. Natën, zhurma e vetme që mund të dëgjosh është ajo e makinave që lëvizin dhe shpejtojnë për të shkuar në destinacionin e duhur, pa i kapur ora 20:30 minuta. Viti më i trishtë ka qenë. Shpresojnë 2021 pak të mos ketë tërmetë. Se ne akoma jetojmë me të frikën e tërmetëve. Po, gëzuar gjithë popull shqiptar ku do që ndodhe. Gjithë mirën, gëzuar krishtlindjet edhe vit në njëse po në vjenë vashë, që të dërën popullës. Po, në radhë parë shukur që jemi mirë me shëndet. Kjo është dhurata kryesore për ne. Të kemi mirë fëmijë se nuk i kemi këtu, i kemi jashtë, shukur deri tani janë mirë, dhe urojmë shëndet për të gjithë. Në këtë kemi gjithë ndetë që kemi shëmendojë, s'ka ku shkonë me, deri këtu ka ardhë. Për të gjitha që, nga ekonomia, nga arshtimi, nga të gjitha, mosët. A, uroj që gjithë njerëz këto që janë, të jenë të lumëtur, të kalojnë mirë bukur. Shëndetje është në plan të partë të dursakve për vitin 2021. Por si ka qenë në sytë tyre viti 2020 pas tërmetit të 26 nëntorit të vitit që lan pas, dhe pas kaosit të kryuar nga COVID-19 këtë vit. Ka të punë për tërmet, po, pandemi, po, gjithë regulli, gjithë do të devë. Dini i zeta, që të temi për këtë vitin? Këtë vit më sartë mu,
është pandemia, që të ati, tërmetje, gjitha këto gjërat, po vazhdojmë pra pandemia, ishala viti tjetër mos në papqim në sytë, keqë se për në... Nga qyteti Bregdetari Durrësit, ju urojmë. Dhe për mos të humbur asnjë emision nga Vizioni i pasdites, ju ftoj të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus duke bërë subscribe këtu.